Pra, çështët janë Në fakt, zotë Shala, imaginare. Dua të qëndroj pak edhe tek çështja e Dodikut, raportet e tij me Vučićin, konkretisht për Pashkët Ortodokse. Në fakt, slavët e rajonit kanë thirrur një kuvent të Pashkëve ku marrin pjesë politikan, akademik, fetar nga Serbia, Bosnia, Republika Serbska, Mali i Zi dhe Kosova ose më saktë serbët e saj në veri. Pikërisht për këtë sot Vučići është takuar sërish me Dodikun ku lajmëroi vendime të rëndësishme. Thënë të gjitha këto lëvizje, kështo këtu edhe mbështetjen që po u jep Rusia, për mos harrojmë edhe armatosjen shumë të madhe të gjithë vendeve europiane. A mund të bëjmë një analizë se çfarë po ndodh, çfarë presim faktikisht? Çështat janë të qarta aspektin dy dimensional. Pra, Serbia tani më e potencova është në kthetrat politike zyrtore të Moskës, është vetëm një zëdhënës së politikës së Moskës në rajonin Ballkanit Perëndimor. Dhe dimensioni i dytë mbetet asaj që Vučić e din përfundimin e sfada agresiori të mundshëm ushtarak në drejtim të vendeve që janë punësuar Kosovë, Mali i Zi, Bosnë Hercegovinë, Maqedoninë e Veriut, pra përfundimi do të jetë i ngjashëm me 99-ën bombardime dhe ndoshta hyrjen e forcave tokësore të NATO-s në pjesën serbisë, duke mos e lejuar fare të krijojë një avantazh politik ushtarak në territorin e Jugosllavisë, për t'ia pamundësuar një përgjithmonë shkëputjen e rënjeve me politikën e Putinit. Në anën tjetër, takimet të cilat tani më është duke e planifikuar të mbahen, janë interesante fakti që Kisha Ortodokse Serbe është bukur shumë e influencuar në kontekstet e vendimeve politike dhe mund të themi që vendimet që mund të na pritet në vazhdim betet aktivizimi i planit rus, pra për të krijuar destabilitet në vendet përkohëse të Ballkanit Perëndimor që ka elemente të popullatën serbe, përmes formave maline dhe luftës hibride, ku më pastaj do të arsytohej intervenimi ushtarak në vendet përkohëse. Pra kjo është një skenarin më të erë të se në Serbia, si pas gjitha zasave është duke e përshkruar vetë Vučić në format të ndryshme dhe kuptimi i deklarimit të dina vinë në këtë përfundim që hajtani më do duhet të bëj hapin e ti përfundimdar, me qenë se për informimin e juaj dhe opinionin dhe shikusit e juaj, Vučić dhe Aleksandar Vulin dhe Dodik janë tre protagonistët politik. Vulini ishte drejtori i shërbimit informativ të Serbisë, ishte ministri i mbrojtjes, ishte ministri i punëve brendshme dhe një zëdhënës zyrtar i Kremlinit në politikën shtetërore të Beogradit, ku të tre protagonistët kanë marrë një medalje e cila ipet nga kreu i shtetit të Rusisë në shërbim të dobishmërisë të politikës ruse në Ballkanin Perëndimor. Pra, çka do duhet të themi këtë gjë? Aleksandar Vučić, Aleksandar Vulin dhe Dodik janë agent të rekrutuar nga strukturat e Moskës zyrtare dhe tani janë duke e instrumentalizuar vetveten në kontekstin e politikave të Rusisë për të destabilizuar rajonin Ballkanit Perëndimor. Zoti Shala, ishte kënaqësi që ju kishim në ditarin e Kosovës. Ju falenderojmë për analizën tuaj. Gjithatë mirë.